I thom të dua, të dua si për mua. Pse sa për ty? Po, unë si kum lyp, s'kum lyp ndihma. E, me shti qetën e vjedh, ky e ka mush numrin. Po thuk. Po thom jo. Po ti. Kush e fiton balotazhin në Suharek? Bali Muharremi. Pse? Pse? Po një e kena me pas. Po thu, qaj edhe s'ka tjetër në Po s'ka aj, e, me shti qetën e vjedh, ky e ka mush numrin. Po thu. Po thom jo. Po ti, qaj që punon ipja. Sipas teje Bali Muharremi ka punu në Suharek. O në Suharek, jo, në komunë Suharekës. Jo veç Suharek. Do me thonë, gjithë komunën e Suharekës. O, krejt. Duke i përfshi edhe fshatrat. O, çdo send. Çka i kishe thonë kryetarit përmes kamerës sot? Cilit kryetar? Baliesa? Po tjetër s'ka Suhareka. Po. Ti thë një e ka. I thom të dua, të dua si për mua. Pse sa për ty? Po, unë si kum lyp, s'kum lyp ndihma. Ti veç ki qef me pos kryetar, po s'kurgjë i vart prej tij s'je. Jo, kom që, ai e ka kry punët e vet, ai kryn. Shka me bo që me shti këto, ky vjedh tani. Kështu bëhet a? Po, po, jo, s'kom shok. Inshallah me të mirë, o bat. Po një përshëndetje, një urem për Bali Muharremaj. Jo, s'kom shka me thonë. Ky po punon edhe të luftu për neve. O kry.